Atë e fruta dhe perime do t'i këshilloja të gatueshin pa lëkurë. Kjo për një arsye shumë të rëndësishme. E para është që janë të patretshme dhe normalisht fëmia siç do t'i ëndë ashtu dhe do t'i nxjerrte në jashtëtinë e tyre. Ndërsa një arsye tjetër shumë e rëndësishme është për t'i mbrojtur nga çdo lloj plek mik që mund të jetë spërkatur në këto fruta, dru frutor apo në perime të ndryshme. Kjo është edhe për të qenë ekstra të sigurt për ushqimet që do t'i jepni fëmijës tuaj. Pra këto të dyja janë ndër arsyet më kryesore që nuk do të ishte mirë për të gatuar me lëkur. Dhe një arsye tjetër që në fakt është pak më vonë, jo në momentet e fillimit të ushqimit, është këto cipat e lëkurës janë shumë të rrezikshme për të ngjitur dhe për të ngecur në qelëzën e fëmijës, gjë që mund të shkaktojë probleme të ndryshme me mbytjen apo provokime të ndryshme të ushqimit.